Zonja Baze, sa me vlerë shihni organizimin dhe mbajtjen e këtyre dy samiteve në Tiranë, ai për Ukrainën dhe më pas ai mes Brukselit zyrtar dhe liderëve të vendeve të Ballkanit. Një lexim të parë, si shihni? Ka rëndësi apo jo? Çdo eveniment ka rëndësinë e vet dhe kuptohet që rëndësia duhet parë mendoj unë për te i kuadrit të ngushtë të Shqipërisë. Sigurisht që mund të rendisim shumë faktor pozitiv në lidhje me faktin që samiti zhvillohet në Shqipëri përsa i përket përfitimeve të vendit. Por unë mendoj që duhet parë në qarkun më të gjerë dhe të kuptojmë që zhvillimet e kohëve të fundit, apo edhe zgjatja prej 2 vjetësh e luftës në Ukrainë, ku nuk po i shikohet fundi, sigurisht të tregon që tashmë kërkohen të mobilizohen të gjitha resurset e mundshme, të gjitha aktorët e mundshëm që mund të kontribuojnë në sadopak në ndryshimin e situatës në favor të kampit perëndimor, në mënyrë që të mund të shkojmë drejt një marrëveshje paqe, sepse zakonisht nga luftra dihet që palët kërkojnë të shkojnë në një marrëveshje paqe kur kanë arritur disa fitore në territor. Dhe është e pa diskutueshme që në këto kushte Ukraina nuk mund të shkojë në një marrëveshje paqe sepse sa po kemi mësuar që humbi Avdiivka, kështu që kemi humbje të territoreve dhe sigurisht që paqja do të ishte shumë e rëndë, çfarë do ndikimi nga jashtë të kishte do të ishte e rëndë për Ukrainën. Ndaj e shikoj që nuk është vetëm samiti i Tiranës që bëhet për Ukrainën, por mos të harojmë para 2 ditësh ishte edhe një mbledhje e organizuar nga presidenti Macron në Francë për mobilizimin e gjithë mbështetësve të Ukrainës, kryesisht mbështetës të vendeve të bashkimit Europian dhe krijimit të një aleancë apo të një këshilli do ta quajmë, i cili do të angazhohesht direkt në mbledhjen e jo vetëm të fondave, por dhe sigurimin e materialeve ushtarake të nevojshme për vazhdimin e luftës, sepse sikundër e deklaroi edhe vet presidenti Zelenski, përka atyre angazhimeve të vendeve perëndimore, vetëm 30% e materialeve ushtarake janë livruar në Ukrainë, gjë që bën që situata e trupave ukrainase në teren të jetë e vështirë për shkak të mungesës së këtyre gjërave. E kanë thënë edhe ministri i Ukrainës si mbrojtjes që armët e perëndimit, ndihma e perëndimit nuk po na vjen në kohë dhe kjo përkthehet në humbje edhe të jetëve njerëzore, por edhe të territoreve.